detyrimi apo zbatushmëria e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Zoti Peleshi, Partia Demokratike në Këshillin e Legjislacionit ka dorëzuar raportin kryetares së Kuvendit. Gjithashtu edhe Partia Socialiste ka dorëzuar opinionin kryetares së Kuvendit. Çfarë rekomandimi ka bërë Partia Socialiste nga Këshilli i Legjislacionit për deputetët e Kuvendit të Shqipërisë përsa i përket mandatit të deputetëve socialistë? Të dy raportet apo mendimet nuk kanë diferenca thelbësore me njëra tjetrën. Ne thjesht jemi përqendruar te detyrimi që kemi për ta zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese pa komente politike. Këtë themi ne, pra Këshilli i Legjislacionit ka me miratimin e të gjithë anëtarëve, të majtë apo të djathtë, të opozitës apo të pozitës, ka kaluar në seancë për votim mocionin. Pra ky është në thelb. Të dy opinionet aty janë thjesht gjua e artikulimit, ku ne nuk duam të futemi në rekomandime, sugjerime apo interpretime politike të mocionit, por themi thjesht vendimi gjykatës kushtetuese duhet zbatuar duke kaluar në seancë për votim. Të premten keni një ritrit me grupin parlamentar të Partisë Socialiste, të cilin ju e drejtoni. Në fakt ne jemi mësuar përgjithsisht të zhvillohen ritrite me kabinetin qeveritar. Çfarë nuk shkon me grupin parlamentar të Partisë Socialiste në lidhje me komunikimin publik tek qytetarët, për cilën është diskutuar edhe sot, por edhe në mbledhjen e parë për këtë sesion? Ritriti nuk bëhet për shkak se diçka nuk shkon, bëhet natyrisht në të mirë të punës. Është një takim i brendshëm, jo shumë strikt në kuptimin, jo shumë tematik, por do të jetë një mundësi për çdo deputet për të ndarë me kolegët e tjerë mendimet e veta se si në këtë sezon shumë të rëndësishëm ku ndodhemi, pra në funksion të zgjedhjeve gjithmonë, mund të bëhet më i mirë komunikimi, po jo vetëm komunikimi, edhe pjesëmarrja dhe puna nëpër komisione, puna në territor. Vim pas një asambleje kombëtare të Partisë Socialiste, ku siç e dëgjuat kryetarin e partisë, u dhan shumë mesazhe, detyra, sfida të reja. Kemi një sistem të ri zgjedhor apo ndryshime në kodin zgjedhor, që do të thotë këto duhen reflektuar edhe në detyrat që çdo deputet i ve vetes së vet për të kandiduar, rikandiduar. Gjithçka, sistemi është i barabartë për gjithë partitë natyrisht, por mënyra se si interpretohet sistemi mund të jetë i ndryshëm.